Të ftuar në sot shtat, kemi nxënësit e klubit nxitësit e debatit të shkollës së mesme të përgjithshme Gjergj Pekmezi, pjesë e projektit të rinë në Pogradec, promovues të paqes, dialogut e tolerancës fetare, i cili po zbatohet nga shoqata Ungruaja, me mbështetjen e zyrës së marrëdhënieve me publikun të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Ata me idetë tyre plot originalitet, ku spikati aftësia për të përcjellë mesazhet fuqishme për jetën, paqen, tolerancën, mirëkuptimin, u bën në kohën e mbylljes së madhe, një dritare e hapur për komunitetin, një zë i dashur për të gjithë. Ky grup të rinj, duke punuar pa lodhur, rritën ndërgjegjësimin për situatat nga më të ndërlikuarat e jetës, duke dhënë për çdo rast zgjidhjet perfekte. Le t'i dëgjojmë tani se si ata arritën suksesin. Ju keni qenë pjesë e nxitësve të debatit në kampin veror. Çfarë mund të më thuash rreth këtij kampi? Atëherë, në bashkëpunim me drejtuesit e shkollave të qytetit, por edhe me bashkëpunimin e nxënësve dhe mësuesve koordinator, u organizua një kamp 4 ditor, i cili u quajt me emrin nxitësit e debatit. Ky trajnim ishte një eksperiencë shumë e vlefshme, e cila na ndihmoi ne në prapjen më tejt ideve që ishin nismëtare, por na ndihmoi edhe për zhvillimin më tejt të produktivitetit në shkolla dhe për përfshirjen më tepër të rinjve në aktivitete më të shëndetshme. Cili është qëllimi i kampit veror? Qëllimi i kampit veror ishte përhapja e ideve të leadershipit dhe se si mund t'i shtrinim këto ide më tej edhe tek të rinjt, pra tek ne në mënyrë që ne të zhvillojmë aktivitete sa më të shëndetshme, të cilat janë në të mirë të ardhmes tonë, por edhe në të mirë të fryteve të punës që do të na ndjekin. Si konkluzion, si përfundovi kampi? Kampi përfundoi si një sukses i vërtet, do thoja, sepse ishte një angazhim shumë i vlefshëm, si ne, për ne ishte një eksperiencë shumë e madhe, por edhe për të tjerët ishte një përvojë që do t'i ndjekë edhe në të ardhmen. U organizuan lojra dhe aktivitete nga më të ndryshme, të cilat na ndihmuan ne për të marrë ide se si mund t'i zhvillojmë edhe më tej në shkollë. Në bashkëpunim me zyrën arsimore, me drejtuesit e shkollave dhe me përfshirjen e nxënësve, të cilët shprehen dëshirën e tyre vullnetare për të qenë aktiv në trajnimin 4 ditor që ndërmori shoqata Ungruaja, organizua një kamp i cili kishte si qëllim trajnimin e nxënësve të gjimnazeve të qytetit të Pogradecit, por jo vetëm, me qëllim që ata të përfshinin idetë e leadershipit dhe të zhvillimit të aktiviteteve të cilat janë në të mirë të studentëve dhe në zhvillimin, le të themi, të shfrytëzimit të kohës sa më të mirë të tyre. Në këtë aktivitet 4 ditor, morëm pjesë përfaqësues nga të gjitha shkollat dhe kjo ndihmoi në njohje më të mirë midis tyre, zhvilloi miqësitë, por edhe frytet e bashkëpunimit. Në këtë trajnim u diskutuan tema të ndryshme, u shpalosën ide dhe u angazhuan nxënësit në aktivitete të ndryshme të cilat ndihmuan në promovimin më tej të ide si që është toleranca dhe bashkëpunimi midis të rinjve. Gjë që sot duhet të funksionoj shumë mirë sepse na ndihmon ne për të dhënë fryte më të shëndetshme në të ardhmen e tyre. Mund të më thuash cili ka qenë kontributi juaj gjatë kohës së karantinës? Atëherë, aktiviteti i parë që ka kryer Senati gjatë kohës së karantinës ka qenë puna vullnetare kundrejt të moshuarve. Si fillim u hodhi ideja në grupin e Senatit dhe të gjithë ishim në një mendim që kjo punë vullnetare të bëhej kundrejt të moshuarve, duke qenë se ishin edhe mosha më e rrezikuar nga koronavirusi. Produkti ishte një video 3 deri në 4 minuta, ku pjesa e parë ishte puna vullnetare kundrejt tyre, pra ne u bëm pazarin atyre në mënyrë që ata mos dilin nga shtëpia dhe të rrezikoheshin më shumë nga koronavirusi. Kurse pjesa e dytë ishte një trajnim me rregulla praktike si për të parandaluar koronavirusin. Atëherë, duke qenë se po flasim për paqen, dialogun dhe tolerancën, çfarë mund të më thuash për menaxhimin e konflikteve? Atëherë, në bashkëpunim me shoqatën Ungruaja, ne zhvilluam dy projekte të cilat ecin paralelisht me njëri tjetrin. Njëri ishte për menaxhimin e konflikteve dhe tjetri për dhunën në familje. Nga disa materiale të cilat i morëm nga psikologja e shkollës, Vasiana, përpunuam disa video të cilat kishin të bënin me mënyrën se si duhet të menaxhohen konflikte, të cilat janë në rritje në kohën e karantinës. Gjithashtu përpos konflikteve folëm edhe për dhunën në familje dhe u bazuam në disa statistika të shoqatës Ungruaja si fillim, më pas edhe disa statistika të Instatit dhe nga këto konstatuam se dhuna në familje ishte rritur, depresioni ishte një nga problemet më të mëdha me të cilat haseshin familjet në ditët e karantinës dhe kryesisht prekej gjinia femërore më shumë nga këto dy fenomene. Si e prezantuat juve ditën e tokës?
Atëherë në kuadër të ditës së tokës 22 prillit nxënësit e gjimnazit Gjergj Bekmezi në bashkëpunim edhe me mësuesit koordinator si dhe me shumë përfaqësues të tjerë nga shoqata Ngruaja ndërmorën një aktivitet i cili në vetvete kishte si qëllim prapin e ideve sensibilizuese për mbrojtjen e tokës. Ky aktivitet fillimisht ishte një nismë që u ndërmor le të themi nga themeluesit e nxënësit të debatit, por më pas gjeti përkraje edhe nga shumë nxënës të tjerë. Fillimisht nisi në formën e debateve ku ne menduam se si mund të shpalosnim idetë tona në formën më të mirë të mundshme. Sepse siç e dim, mbrojtja e tokës është një nga temat më të ndjeshme e cila duhet trajtuar me përkushtimin edhe me përgjegjësinë e duhur. Fillimisht ne menduam që të organizonim një debat ku të shpalosnim fakte të ndryshme, por edhe të pasqyronim të gjithë faktorët që ndikonin mbi ndotjen e tokës. Më pas këtyre fakteve ju shtuam video posterave dhe realizime të punimeve nga shumë nxënës të talentuar të shkollës tonë, të cilët e ndjen si përgjegjësi qytetare që të jepnin kontributin e tyre në këtë aktivitet. Doja të theksoja faktin se dita e tokës është një ndër ngjarjet më të rëndësishme ku të rinjtë sot mund të marrin pjesë, sepse nuk është një pronë e një individi të caktuar, është le të themi banesa e përkohshme e të gjithëve ne dhe është përgjegjësia jonë që ta lëmë si vazhdimësi për brezat e ardhshëm. Kjo ishte mesazhi dhe ajo që ne donim të përcjellnim tek qytetarët, tek komuniteti në përgjithësi, por edhe tek ajo që ne duam që të japim drejtim si shkollë le të themi kësaj çështje. Një ndër aktivitetet më të veçanta që kemi realizuar gjatë këtij viti shkollor është edhe shpërndarja e kartolinave për mësuesit gjatë periudhës së pandemisë. Është një projekt i menduar dhe i realizuar tërësisht nga Senati i Gjimnazit Gjergj Bekmezi, në shenjë falënderimi për punën e palodhur të mësuesve edhe në kushtet e vështira të pandemisë. Kartolinat përmbanin shprehje që mësuesit përdorin shpesh gjatë orës së mësimit dhe fjalë të përzemërta të nxënësve të tyre gjatë gjithë procesit mësimor. Të gjitha kartolinat u shpërndan në adresat e shtëpive të mësuesve dhe me thënë të vërtetën ishte pak e vështirë koordinimi, sepse jo të gjithë mësuesve ja u dinim adresat e sakta të shtëpive dhe por gjithsesi kur pam lumturinë në fytyrat e tyre, kur pan ato fjalët të përzemërta të nxënësve, atëherë e menduam që ja vlejti gjithë mundi dhe lodhja. Me që se imi dhe në fazën e falenderimeve, unë doja të falenderoja edhe mësuesen time kujdestare, mësuesen Marieta Biba, e cila na ka ndenjur shumë pranë gjatë gjithë tre viteve të gjimnazit, dhe përkushtimi, pozitiviteti dhe gjithë dashuria që ajo na ka falur ne, na e bën një ndër mësueset më të veçanta të kësaj shkolle. I falenderoj edhe një herë të gjithë mësuesit. Në kuadër të këtyre projekteve, një aktivitet i shumë special ishte ai i ngritjeve të balonave me rastin e 1 qershorit. Ky ishte një projekt shumë i arritur për shkak se pam fytyrat e qeshura të fëmijëve direkt pas karantinës. Aktiviteti fundit që ne menduam të realizonim ishte një aktivitet kushtuar heronjve të COVID-19 dhe ne menduam që të organizonim në një mënyrë të tillë, të gjithë nxënësit u angazhuan duke përgatitur postera me mesazhe kushtuara atyre, por jo vetëm kaq, posterave ju bashkangjitën tullumbace të cilat më pas u hodhën në qiell. Fal këtij aktiviteti neve bën të mundur që të shprehnim sadopak vlerësimin ton për këta njerëz që janë heronjtë e ditëve të sotme. Për të gjithë realizimin e aktiviteteve, duam të falenderojmë shoqatën Ngruaja, e cila që mbështetëse e jona në realizimin e tyre dhe gjithashtu edhe nxënësit të cilët edhe pse në kohë të vështira gjetën mundësinë që të përfshiheshin dhe të jepnin mesazhet e tyre. Atëherë, duke patur përkrahjen e zyrës arsimore, drejtuesve të shkollave, por edhe përfshirjen e nxënësve, u organizua një trajnim 4 ditor nga shoqata Ngruaja, e cila kishte si qëllim që të promovonte idetë e tolerancës, paqes dhe zhvillimit të leadershipit në shkolla. Ky trajnim ishte një eksperiencë shumë e vlefshme për të gjithë pjesëmarrësit sepse ndihmoi në përhapjen më tej të ideve inovatore të cilat janë në të mirë të zhvillimit dhe promovimit të mëtejshëm të vlerave tek studentët dhe largimin e antivlerave. Në këtë trajnim ne patëm mundësinë që të njeheshim edhe me anëtarë të shkollave të tjera duke zhvilluar kështu bashkëpunimin, duke shpalosur ide të ndryshme por edhe duke u aktivizuar në nisma të ndryshme. Ky aktivitet ishte një dobi e madhe sepse ishte një nismë që na ndihmoi ne që t'i përhapnim më tej këto ide edhe në shkolla përmes zhvillimit të klubeve.